Po ndërkohë 20 janari ka një specifik. Ndërkohë që gjurmë të shumta janë humbur, ujku është krejtësisht i dukshëm në sytë të gjithëve. Gjykata e Strasburgut i nënvizoi shumë qartë si shkelje të konventës europiane, qoftë përdorimin e pajustifikuar të forcës vdekjeprurse, qoftë mungesën e bazës legjitime për të mbrojtur zyrën e kryeministit me forcë vdekjeprurse, duke kërkuar nga autoritetet të zbardhin ngjarjen. Në rrjedhën e vendimit Strasburgut, Gjykata e Lartë ka formuluar një ndër dokumentet më të plot, më të pa kontestueshëm, profesionalisht dhe moralisht, dhe ka vënë faktikisht në lëvizje hetimet që kanë rinisur. Ndërkohë që shpresa vdes e fundit, ndërsa nevoja për drejtësi nuk vdes kur, edhe kur vdes shpresa. Dhe megjithëse unë nuk e di dot, edhe sa vite do të kërkoj fundi i padrejtësisë ulëritëse mbi 20 janarin, mbi familjet tuaja, mbi çdo që do drejtësi për Aleksin, Ziverin, Hekuranin dhe Faikun, di me siguri që ulërima e kësaj padrejtësie nuk do të shuhet asnjëherë. Dhe nevoja për drejtësinë e munguar për këtë tragjedi të madhe do të triumfoj me se s'bën. Lejoni ta mbyll duke ndarë me ju sinqerisht të vërtetën time lidhur me përgjegjësinë tonë ndaj jetëve të sakrifikuara të 4 dëshmorëve tanë dhe me zotimin tonë për të bërë drejtësi për 20 janarin. Ne e kemi mbajtur me dinjitet të lartë atë përgjegjësi dhe nuk e kemi tradhtuar asesi zotimin solemn përderisa duke pavarësuar drejtësinë nga pushteti politik dhe duke ngritur spakun dhe gjykatën speciale, kemi krijuar për herë të parë qysh nga krijimi i shtetit shqiptar kushtet për fundin e pandëshkueshmërisë me ligj, jo me zakon. Përmes organeve të drejtësisë, jo përmes partisë dhe qeverisë. Ky është fakti, këtë se luan topi, dhe kush kërkon nga ne pse nuk është bërë drejtësi për 20 janarin, të shikoj tek stacioni i trenit, jo tek kjo godinë.